Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Kuj do t'ja mërë të mendja se vetëm duke ngërë në speca djegës gjatë dimrit, do t'rajtonit këto tre probleme. Shumë njërës janë të fiksuar se nuk duhet të anë të e disa të, të tjeri bëjnë ato pjesët të gjitha ushqimeve dhe tyre. E vërteta është se speca djegës mund të bëjnë më shumë se sa thjesht të japin një shqie më të mirë ga timeve tuaja. Specat ndihmojnë në për shumë dhoje problemesh. Në këtë video dhe ju si disa nga përfitimet që nuk duhet ti anashkaloni se do të konsumoni speca, ato do ju vinë në organizë. Ato ka aftësi të luftojnë në dhimbje dhe kokës dhe infekcionet, lehtësoj në të gjitha dhimbje, ullin kolesterolin dhe normalizojnë në presionin e gjakut ndihmojnë në humbjën e peshes, ullin inflamacionin, lëkurën e bëjnë më të fort, shërojnë dhimbje dhe syve dhe ju bëjnë që të keni një imunitet më të fort. Ate që bëjnë speca djegës në shëndet janë shumë të rëndësishme për imuniteti, pasin në veçanti, veçantik kapzajicina enzima kryesore speci djegës do i për shumë përfitime organizmi tuaj. Kjo është arsue përse speci djegës është përdorë në miksi tradicionale edhe si pastrues. Por cilat janë në përfitimet më të mira që do të meri nga përdorimi tyre? Ato përshpejtojnë në metabolizmi. Përshkak se kapsa e cimë, e rrit lehte temperaturën e trupit që do të thotë se digjen më shumë kalori, speci i kush djegës mund të nëzis metabolizmin tuaj. Ndihmon kundër dhimbjeve Gjisa kërkime ka në vërdetuar se kapsajici, ndihmon kundur dhimbjeve për shkat të reduktimit të quajtur substanca për, një kimikat kimikati rinëndësishën për trasmetimin e dhimbjeve. Nëse përdojën e një kreme kapsajici në fillim të dukeni më pak dhimbje dhe iritime, por më vëndë të të ndijeni më mirë. Ato janë në shumë të pasur me antioksidant. Antioksidantët, ato substanca që parandalojnë nëse zbogullojnë dëmtimin e qelizave të shkaktuar nga radikalet, gjenden me shumicë të speci ku i kuj Ato parandalojnë oksidimin ose dëmtimin e shkaktuar nga radikale të lira, sidomos në lidhje me kolesterolin dhe trigliceridet. Mund të përmirsoj i qërkudhimin e gjakut. Kapsa i ka dhe në prova se redukton kolesterolin dhe trigliceridet dhe ndihmon, që që lizat të mos në gjithen me njëra tjetërën dhe të formojnë në mpiksje. Të gjithë këta faktorë promovojnë qërkudhimin e shëndet qëmë të gjakut por a ka në speca djegës efektet të tyre anësore. Produktet pikante, duke përfshirë këtu edhe speca djegës, nuk janë për këdo. Nëse keni probleme me djegët e stomakut ose urthin, pas i hanë një speca djegës, duhet të bëni kujdes me sasin e tyre. Ushimet pikante si speci djegës, gjithashtu i rriton në zorën të uaj duke shkaktuar edhe diarek. Speca djegës mund të i përdori në salca, në pula të pjekura, në perime të pjekura e të tjera, por gjithmon brenda normave. Speci djegës përdori në mjekësin moderne në rend të parë për zbutin e dhimbjeve të personave që vuajnë nga artriti dhe nga diabeti. Speci është i pasrë në vitaminën C, e cila mbron nga infekcionet. Gjithashtu të speca djenden sa si të madhe të vitaminës E, të cilat i trubohen edhe vetit afrodizjake që ka në të bëjnë me përfirmirësime tuaja funksionale. Po e përtejshje e spikante, speci ka edhe njësër funksionisht terapeutike, të gjitha të cilat do i njojmë në këtë video. Ajo ju mbron me zemrën tuaj. Speca diegës mbrojnë në nga sëmundit kardiovaskulare, zvogëloj në mundësin e një sulmi në zemrë dhe goditje në tru dhe reduktojnë ndikime negative të kolesterolit të keqë. Aja ullë presionin e gjakut. është të provuar shkencerisht se speca diegës ullim presionin e gjakut dhe relaksojnë e në të gjakut. Parëndalojnë edhe shfaqen e qelizave të dëmshme. Studimet ka në të se kapsaici në speca diegës vret qelizat të dëmshme. Kjo perime ose e rëzë gjithashtu të ndihmo në luftimin e ftuhjes dhe ndalon edhe trashjet. Ka veti anti-inflamatore, Spec i djekës, ka veti antiflamatore, ma di rekomandohet në rastin e kodhës. A i lehtëson e dhe dhimbje të reumatizmale. Për këtë dhe mjafton zbutja e ti për një farë kohë në një sasi alkoli dhe aplikoni në vëndin ku keni dhimbje. A i do ju ndihmoj edhe në humbje në peshës. Përveç kësaj, ushimen me erës dhe të qoj në reduktim të peshës trupore, shia pikante e specit e detyrojt kapsa i cinës e cila gjithashtu favorizon tretje ndihmon trupin të djegë më shumë kalori. Qliron nga zemërimi. Urshimet pikante stimulojnë në prodhimin e serotoninës, një hormon që i bërë njerëzit të ndijen më mirë. Prandaj, është do mësdoshme në luftimin kundur depresionit. Speci, nuk këshillohet të konsumohet nga ta që vuajnë nga patologjit si ulçra, problemet të cisteve, hepatit, hemoroidet dhe tjera. Për të veqile në 12 vjeqë, konsumimi duhet i t'i kufizuar pasi aparati tyre tretës është e ende delikat. Gjithashtu për të shmangur shqetësimet në sasi të kufizuar duhet të përdoret edhe nga grashtat zona dhe nuk duhet tjepet atyre që kanë fëmijin me gjithë. Tregoni kujdes me përdorimin e saj dhe nëse keni në një problem, duhet të shkëpusni. Pasit të të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin t'uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtet të huk por qëfar ndodh me trupin tuaj kur konsumoni speca djegës. Ja përfitimet që do të keni në shëndetin tuaj nëse e përdojni këtë produkt në djetën tuaj ushqimore. Speci u zbulua për e rëtë parë nga as të cilët e anë në të dhe e thani dhe më pas e të mosni. Kjo dhoj speci përmba një përbërës të quajtur kapsa i cinë, që ka përfitimet të mdhaja dhe është një aljatë në shumë probleme shëndetsore që i ka nosen trupit dhe njeri. Në këtë video, në kanalin ton do t'ju njohi me përfitimet që do të keni nëse shtoni specin djegës në djetën tuaj ajo shqimore. Do të keni më pak gjasa që të bëheni një obes. Shtutimet të nëse, ju mund të ris një aftësine për të djegur dhe amin dhe për t'ullur o reksin duke ngrë në speca. Mund të zvogëloni edhe problemin në e ulçrave nëse dini se si ti përdorni. Egzistën një keqë kuptimi zakonqëm që ushimet pikante ka në tendencen të shkaktojnë ulqëra në stomak, por e vërteta është krejt e kundur ta. Shtutimet ka në zbuluar se kapsa një përbërë si specave djegës, vret bakterje dhe largon infekcione duke svoguluar inflamacionin e stomakut. Mund të parandaloj edhe infekcionet të ndryshme. Bota e ka përdorur erza dhe barishtet si një mjet për të ruajtur ushimet që nga fillimi i kohësë. Si do qoftë, ajo që shumë njërës nuk e din është se studimet ka në zbuluar shumë veti antimikrobale të specave djegës. Për shkak të kësa e egziston një larmi infekcionës që mund të parandalojnë nga speca djegës, si që janë në grykët, prishja bakteriale dhe mve dhe infekcionet dhe sinuseve. Mund të luftoni edhe dhimbjet e shkaktuar nga migrena në rrasë të da përdorni si dur specin djegës. Një nga mënyra më të prira për të përfituar nga speci është duke përdor kapsaicinën e pranishme në të si një spray për hundë. Studimet kanë të reguar se kura aplikohet këtë spray në vrimat e hundës, efektet i kundor dhimbjeve do të jetë i menjërshëm dhe migrena dhe qetsimet e kokës do t'i e më të pranishme është të dhe në prova shkencore se kapsa i është në gjëndje të ullë nivelin e glukozës duke rritur nivelin e insulinës. Për ta është ju speci do të luftoj edhe problemet të sheqeri të lartë si që është diabeti. Mund të shpëtoni edhe nga hipertensioni. Shtudime në bikafës të se nëse përbërës mund të qetsojnë e të gjaku dhe të ullë presionin e gjakut. Ma dhe dhe, dhe dhe të ndihmoj të gjitha ta që vuajnë nga hipertensioni. A mund të rëshblokoj hundët kapsaicin është komponentit që jep specit aromën e ti pikante edhe një shie pak më të athët. Përdorimet e ti janë të larmishme dhe përfitimet janë akoma më të mdhaja. A i mund të përdore si një krem arti romatoit. Nëse përjetoni dhe mbjetë njëjeve, studimet kanë në të reguar se mund të aplikoni kapsaicinën për të lehtësuar gjëndjën tuaj. Mund të përdorë gjithashtu edhe për të lehtësuar problemet e stomakut si një përdorues si e një ilaci anti-inflamator që mund të zvogloj inflamacionet që ka në kapluar stomakun tuaj. Êshtë të rëndësishme të dini se. Informacione në këtë video ka në përqëdhim të plotësojnë, të më zvëndësojnë në këshila nga mjeku juaj ose ofruesi kujdesi shëndetsor dhe nuk ka përqëdhim të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra kendrëve primet ose efekte negative. Informacione në këtë video mund të mos i përshtaten edhe rëthanave të uaja specifike. Pas i da dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërnani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e të hukë.